Mirë, po na shtron një dark. E kupton? Jo, diçka ngrim. Është grimi mbyll më re, diçka ngrim ka. Është me Max, po. Po qa grimi, Sponsor. Darkën ngrim, a? Apo do në shkë më Sponsor, hangër jemi bukë s'ka lidhje dark, dark, veç po na shtron jashtë, Jo, një herë prapë kam, se mu- besoj. kam u lexu ngrim që ka. Prapë se besoj. Ngrim që ka, kam e u lexu. O, sot... Selin, rregullo mikrofonin. Rasin maletona. Të gjithë jemi, jo? Po, atëherë. Banor, sot në shtëpi vjen një nga emrat global të estetikës, Este Medical Group, i pranishëm në katër kontinente, me 24 klinika në mbarë botën, me prezencë prej 4 vitesh në Shqipëri dhe tashmë prej një viti në Kosovë. Este Medical njihet për teknologjitë e avancuara dhe trajtimet që po vendosin standarde të reja në estetikë, veçanërisht për revolucionin që kanë sjellë në trajtimet dhe mirëmbajtjen e flokëve. Sot, ekipi mjekësor do të kujdeset për ju me disa nga trajtimet më të kërkuara: trajtime për flokët, skin glow për lëkurën, IV drips për energji dhe rigjenerim, si dhe konsulta estetike të personalizuara për secilin prej jush. Një eksperiencë e plot kujdesi, rivitalizimi dhe shkëlqimi vetëm për yjet e shtëpisë më të madhe në Shqipëri. Jekim pastaj. Ha? Jekim pastaj. Shku tash. Për mëse prapë të dy dhe Mi ikim. respektu. Në kështë në gosë. Ha? E ka të mirë.